Took the Prophet sallallahu alaihi wasallam janë njerëzit që i zgjodhi Allahu subhanahu wa taala për shoqëruar njeriu më të mirë të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ata janë brezi më i mirë i ummetit. Allahu subhanahu wa taala ka përmendur që ummeti jon është ummeti më i mirë. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ju jeni ummeti më i mirë që Allahu lartësuar e solli në dobi të njerëzve. Dhe shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam padyshim janë të parët që përfshihen në këtë mirësi, sa ta janë brezi parë i ummetit. Profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, khairun nasi karni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Më të mirët e njerëzve janë brezi im, pastaj ata që vinë pas tyre, pastaj ata që vinë pas tyre. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam janë përcjellësit e fesë. Ata qenë vlezrit e profetit, ndihmësit e profetit, përkrahësit e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata e kanë parë profetin e Allahut, ata e kanë shoqëruar profetin e Allahut. Ata kanë sakrifikuar jetën në mbrojtje të fesë, në mbrojtje të profetit, për përcjelljen e fesë së Allahut të lartësuar. Kanë shpenzuar pasuritë e tyre për përhapjen e kësaj feje derisa arriti tuk e ne feja. Kuranin na e përcollën dhe na e mësuan shokët e profetit. Profeti u përcolli sahabëve me besnikëri të plotë. Sahabët na e përcollën ne Kuranin. Po përcollën domethënë tabiinëve, po përcollën njerëzve. Edhe hadithet që ofshin thënjet e profetit, veprimet, miratimet e profetit, moralin e profetit, jetëshkrimin e profetit, të gjitha këto na e kanë përcjellë sahabët. Në çdo hadith të saktë do arrish ke një sahab, po të lexosh librat e hadithit, do arrim ke sahab. Prandaj, përderisa sahab kanë këtë gradë lartë, ata ndihmuan profetin, ata përkrahën profetin, ata u bën sebeb që të vinë ky khair te ne, kjo mirësi, kjo fe. Allahu subhanahu wa taala i zgjodhi ata për shoqëruar njeriu më të mirë. Ne kemi detyrë ndaj tyre. Dhe detyra që kemi karshi sahabëve është pjesë e fesë. Ne duhet besojmë që ai është brezi më i mirë. Ne duhet të mbrojmë figurën e tyre. Ne nuk duhet pranojmë që të shahen shokët e profetit. Ne distancohemi nga ata që shpifin ndaj këtij brezi, se ata janë përcjellësit e fesë, janë transmetuesit e fesë. Në qoftë se bie ky brez, pra njerëzit e shajnë këtë brez, do lënë edhe fenë. Sahabët janë të gjithë të drejtë dhe të besueshëm. Figura e sahabëve nuk diskutohet. Transmetuesit pas sahabëve, për transmetuesit pas sahabëve shihet vlerësimi që kanë bërë dietarët e hadithit. Nëse është i sakt dhe i pranueshëm apo jo. Për sahabët i ka lavdëruar Allahu në Kur'an. I ka lavdëruar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithet e sakta. Kështu nuk ka diskutim për figurën e shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata janë gjithë të drejtë dhe të besueshëm. Atëherë pra, ne kemi detyrë që besojmë se sahabët janë brezi më i mirë. Ne kemi detyrë të mbrojmë figurën e sahabëve. Ne nuk na lejohet që t'i shajmë sahabët. Ne duhet të distancohemi nga grupet që flasin kundër shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është pjesë e fesë. Një njeri që nuk i pranon këto gjëra ka mangësi në fe. Madje nëse njeriu është prej atyre që i shajnë gjithë shokët e profetit, nuk është besimtar, sepse Allahu i ka lavdëruar në Kur'an, kështu që ai është kundër Allahut. Profeti i ka lavdëruar, kështu që është kundër profetit Allahut. Ata kanë përcjell fen, kështu që është kundër fesë. Ndërsa në qofë se robi shanë do njërën nga shokët e profetit, apo fletë keqë për do njërën nga shokët e profetit, aja është bidatçi, është njëri i devijuar. Të gjithë sahabë janë nderuar dhe të respektuar. E prandaj ne themi për gjithë sahabë kënaqësia Allahu të lartësuar, qoftë për ta. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, a bëj për atyre që ecin në gjurmët e profetit dhe shokëve të tij. Allahu shpëlefë të mira, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu sallam, ala nabijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.